Diet dhe shëndet, si të kujdesemi për shëndetin ton gjatë ditëve të nxehta të verës, cilat janë disa nga këshillat specifike për personat të cilat vuajnë nga një sëmundje. A duhet të shkojnë në plazh dhe a duhet të kënaqen në rrezet e diellit? A duhet të marrin jodin personat të cilët vuajnë nga tiroidet, në cilët orare është më pak i përqendruar? Po personat diabetik, personat që vuajnë nga tensioni i lartë, a duhet të shkojnë në plazh? Të gjitha këto përgjigje do t'i marrim nga nutricionista jon Viola Dosti. Kënaqësi që të kam në studio. Pas shumë kohësh, pas kam marrë vitin. Gjithmonë kënaqësi sa herë që vjen në studion ton për të marrë këshilla dhe për të biseduar me ty. Faleminderit, kënaqësi. Si po shkojnë punët Vera? Me pushime, mirë, me plane, me projekte? Po, qa pushime, shumë më duke që nuk kam pushime asë njerë. Ma dje edhe ku shkojnë pushime jam me laptop me vete, duke punuar. Gjithsesi, kam bërë vetëm një 3 ditë pushim, me një mikesh time që erdhi nga Zvicra, dhe mbase do shfrytëzojmë mbase. Edhe javën e fundit të gushtit. Pastaj pjesa tjetër e kohës është ai shumë me zënë, sa ndonjëherë mendoj që unë më shumë punoj në verë sesa punoj në dimër, se nga që vera të jep atë hapësirën për televizor më shumë, dimri nga që më zinte më shumë në Kosovë me borë, me probleme me qarkullim, kështu që nuk është idilja shumë. Dhe më ndodh ndonjëherë që më kap ora 3 mëngjesi duke punuar me projekte, me gjëra dhe vërtet shumë turbo them unë, se kam kështu një vjet. Sigurisht edhe impenjimi me tre vajzat, mi janë vajzat? Vajzat për momentin janë në Kosovë, unë jam zhvendosur totalisht në Tiranë, ato vendosen që t'i kalojnë pushimet verore atje dhe pastaj nga shtatori do vinë këtu, do fillojnë shkollën këtu, të bëhen tironse. Do zhvendosen përfundimisht këtu, por që nga që donin t'i kalonin pushimet andej, donin të rinjën dëshirën e tyre. Shumë nga respektova. Letë i rikëthemi temës, Viola. Besoj se ke shumë personat cilët të pyesin rreth problemeve shëndetësore, tani në stinën e verës. Jo, vetëm në stinën e verës, Niki, por ndoshta edhe pas pandemis, duket që situata e shumë të smurve kronikë është rënduar. Do me thënë, në qofë se dikush ka qenë me diabet, kur ka kaluar Covidin, i kalon pasoja, akoma më të mdhaja, ndoshta i ka prekur një përqindje të caktuar të mushkrive, apo dikujt i ka prekur ndo një organ tjetër, kështu që le të themi që të smurët kronikë, jo vetëm për shkak të verës, por gjithashtu të temperaturave të larta, por gjithashtu edhe për shkak të kalimit të pandemis, kalimit të COVID-19-ës, ju është përkejsuar situata e tyre. Kështu që kontaktet me këta individ kanë qenë më të shpeshta, kontaktet flasë gjithmonë virtuale, sepse unë komunikoj kryesisht në përmjet rrjeteve sociale, ose kur vinë në klinikë. Le ta nisim me një kategori që është super e ndjeshme ndaj temperaturave të larta, personat cilët vuajnë nga tensioni i lartë, për shembull. Nga tensioni i lartë, po. Si duhet ta menaxhojnë, çfarë orarësh duhet të kenë, a duhet të shkojnë në plazh një herë apo jo dhe si duhet kujdesemi për ta? Filvin ka të rinj, të reja, cilët duan t'i marrin prindrit me vete, të bëjnë pushimet me ta, po trembën, kanë frikë se diçka mund t'ju ndodhi nga temperaturat e larta. Kjo nuk do të thotë që individët që kanë probleme me tensionin e lartë të gjakut apo komplet me smundjet kardiovaskulare, që prekin edhe sistemin e qarkullimit të gjakut, nuk duhet të evitohen nga pushimet edhe nuk duhet të shijojnë. Çështja është që duhet të shijojnë, por çdo gjë me mazë dhe duke respektuar oraret e daljes edhe të ekspozimit, por gjithashtu në anën tjetër duke u shoqëruar me një plan nutricional ose me një regjim ushqimor që duhet ta ndjekin në mënyrë strikte. Po kryesisht këta individ kur shkojnë në plazh nuk është që konsumojnë sasira të larta, qoftë mishin e kuq ose mishin e pulës, dhe kryesisht janë te produktet e dietit dhe bëjnë shumë mirë që janë te produktet e dietit. Pra hapi i parë gjithmonë është që të përqafojnë konsumin e produkteve me origjinë nga dieti. Ndërsa në mëngjes gjithmonë duhet ta nisin me lëngun e selinoz dhe këtë e them kryefjalë. Ka qenë biles niki, nuk e di nëse e ke parë. Kush dëgjon emrin Viola Dosti, e li gjithmonë në selino, nuk e di pse. Edhe me vitaminën C. Edhe vitaminën C, po këto dyja kanë qenë, por që mua më bëhet shumë qefi që mediat kanë kaj shumë dikim edhe nga përmendja e lëngut të selinos, sigurisht nuk ka qenë të themi terapia imja, unë e kam theksuar që e kam lexuar te Anthony Williams, babai Medical Medium, dhe tani është bërë një lëvizje që shoh shumë personazhe VIP në Shqipëri, përveç sa në botë, që kanë filluar të përdorin lëngun e selinoz dhe mos e ndëprisin. Domethënë për çfarë do lloj sëmundje kronike ose jo, që nga një infeksion i thjesht i lehtë urinar dhe deri tek problemet me lëkurën apo me flokët, mos të shkëpusin konsumin e lëngut të selinoz. Pra le të themi lëngu i selinoz, le të jetë ajo një lloj detoks tani në verë.
bëhet fjala. Po shiko, lëngu i selinos ka shumë, le të themi, funksione. Nuk është, nuk dimon vetëm mëlçin që të bëj detox ose të pastroj ato kimikatet e veta. Ndimon gjendra tiroide, për shembull, për gjithë ata që kanë probleme me gjendrën tiroide. Ndimon personat që kanë probleme me mushkrit, me veshkat, me fshikzën e tëmthit, me aparatin e tretjes, me lëkurën. Do me thënë, nuk është që ekziston, le të themi, një sëmundje ose një shregullim ku lëngu i selinos nuk ka vlerë. Gjithashtu për më tepër rreth lëngut selinos ne kemi puntatën në YouTube, kështu që kush ka dëshirë të kthehet edhe njëra asaj bisede le ta ndjeki përsëri në YouTube me emrin i selinos Villa 24 Dioladosti. Tek personat me tension të lartë që vuajnë nga hipertensioni, çfarë duhet të kenë kujdes tjetër? Çfarë nuk duhet të konsumojnë dhe ku të përqendrohen më së shumti? Tek ushqimet të cilat nuk duhet të konsumojnë, ato të cilat janë me yndyrë të shtuar, me ngarkesa yndyrash me origjinë shtazore, që do të thotë produktet siç është mishi për shembull, që le të themi kanë një ndikim të keq edhe nuk treten mirë nga organizmi i tyre dhe mundojnë më shumë stomakun për ta tretur. Por në rastet ku konsumojnë ushqimet e tjera, duhet të jenë shumë të kujdesshëm niki te konsumi i kripës. Pra le të themi të bëj një zëvendësim, sepse e di që ai ndryshimi i shijes nuk është shumë i lehtë, jo të gjithë përshtaten ose adaptohen, por të zëvendësojnë kripën për shembull me rigonin ose me lloje të tjera të erëzave, siç është turmeriku për shembull me piperin e zi që janë një kombinim që shkojnë për herë bashkë, se e kemi theksuar disa herë të dyja. Kështu që të evitojnë të largojnë kripën. Pastaj në këtë kohë duhet patjetër të evitojnë ëmbëlsirat, sepse ëmbëlsirat gjithashtu thjesht ai sheqeri i rafinuar që ato përmbajnë kur bie në kontakt domethënë me kur neve e konsumojmë ato mund të shndrohen në indë adipoze ose në indë dhjamore të cilat mund të krijojnë probleme dhe me tensionin e gjakut. Ndërsa të ushqimet të cilat duhet të shtojnë patjetër në këtë kohë janë udhulla e mollës. Pra çdo mëngjes ose le të themi në pjesën e parë të ditës të konsumojnë uthullën e mollës, është shumë e rëndësishme që uthulla e mollës mos të jetë toksike. Pra të jetë 100% organike, pra duhet të kenë shumë kujdes të zgjedhin të shohin atë vulën e sigurisë, nëse është organike, nëse është natyrale apo jo. Një lugë gjelle deri në dy lugë gjelle shoqëruar në një, domethënë hidhet në një gotë me ujë dhe të konsumohet. Gjithashtu mund të shtohet në për sallata. Në pjesën e mëngjesit mund të konsumojnë drithra me lloje të ndryshme të frutave stinore, gjithmonë. Pastaj në pjesën e dytë të ditës të jenë gjëra, domethënë mund të konsumojnë fruta deti, por kjo nuk do të thotë që nuk do të hanë thjerrza ose nuk duhet të hanë fasulet, por pa mish, gjithmonë. Pa mish edhe me erza mundësisht, pra jo në sasi të larta të kripës, dhe të shoqëruara për herë me këtë sallatën jeshile ku i kemi hedhur një dy lugë gjelle me uthull të mollës. Okay. Dhe është mirë pjesa e darkës të evitohet. Po kjo varet, pastaj janë këshillat të përgjithshme niki, sepse varet nëse ata që vuajnë nga hipertensioni janë mbi peshë, janë nën peshë apo thjesht duhet ta ruajnë atë standardin e tyre. Persona diabetik, sepse do kalojmë tek persona që vuajnë nga tiroidet. Persona diabetik, çfarë kujdesi duhet të kenë në plazh? Jo vetëm në plazh, por edhe gjatë ditës që dalin në rrugën e Tiranës apo jo. Persona diabetik tani në këtë sezon duhet të kenë kujdes nga fiqt. Sepse ka një, nuk do të thotë që nuk duhet i konsumojnë fare, por mos konsumojnë më shumë se një kokër, tani varet edhe se cili prej tyre se sa probleme ka me nivelin e insulinës në gjak, por që mos të konsumojnë, le të themi, më shumë se 3 kokra fish në ditë. E mira fare është që thjesht ta provojnë, sepse fiku krahasuar me lloje të tjera të frutave ka vërtet një përqindje shumë të lartë të sheqerit. Kështu që të kenë kujdes që më mirë të përqafojnë këto fruta të tjera. Për shembull, diabetiku dhe ata që janë në dietë duhet të kenë pak kujdes. Ka diçka niki që nëse do të bëjmë një krahasim, do të vëmë peshore për diabetikët flas. Do të vëmë në peshore frutat e ndryshme, pavarësisht që kanë përqendrime të fruktozës ose të sheqerit në gjak, dhe një ëmbëlsirë ose një sheqer i bardh ose një tort, atëherë shumë herë më mirë le të zgjedhin frutat, sepse frutat nuk është që ndikojnë aq lehtësisht, le të themi, në çrregullimet e insulinës saç mund të ndikojnë pjesa e sheqerit të rafinuar. Pra le të themi që kur bëhet fjalë për natyrën, nuk duhet të kemi frikë, po duhet të respektojmë masën edhe dozimin e ushqimeve që na sjell natyra. Gjithashtu diabetikët duhet të kenë, është mirë që të përdorin këto si quhen bamjet. Por bamjet të pazira, pra ashtu siç janë, të merren të priten në pjesë të vogla, të zhyten në një gotë me ujë,
ta lëm të bëhet gati në darkë. Kjo dhe pastaj të nesërmë në mëngjes ta marrin dhe ta konsumojnë. Për 2 javë, për 3 javë nuk ka asnjë lloj efekti anësor dhe e mira e frutave dhe perimeve apo ushqimeve që ne na sjell natyra ose Zoti është që ato nuk kanë efekte anësore. Kështu që nëse nuk ju bën mirë, të paktën dëm nuk do t'ju bëj. Përkundrazi do marrin më shumë elektrolit dhe gjithashtu lëngun e qepës për diabetikët. Pra të njëjtën gjë siç e tregova recetën për bamjet, të njëjtën gjë mund të bëjmë me lëngun e me qepën. Ta marrin qepën, ta ndajnë në 4 pjesë, ta fusin në një gotë me ujë dhe pastaj ta konsumojnë të nesërmen në mëngjes, esël. Pra, çdo ditë limon për të mbajtur në nivele të bukura, për të stabilizuar, për të stabilizuar. Po, dhe gjithashtu duhet të shohin edhe të masin sasinë e kromit, sepse zakonisht në organizëm, sepse individët të cilët kanë probleme me diabetin, kryesisht kanë probleme edhe me vitaminën D, pra të masin edhe nivelin e vitaminës D, por gjithashtu edhe nivelin e kromit, pra të konsumojnë ose të marrin ekstra këtë mineral. Se tani kur jenë minë në plazhe, thyen pak dietën ushqimore në restorant, apo këto që mund të konsumojnë. Çfarë të shmangin? Duhet të shmangin. Brumrat, duhet të fokusohemi tek produktet e detetit, siç e the vetë. Patjetër. Brumrat, nëse ata kanë, le të themi, janë edhe mbi peshë, se kryesisht diabetikët janë edhe kanë edhe masë të madhe trupore, po brumrat, sheqerin edhe mishin, këta janë le të themi ata tre dëmtuesit në thojza ose tre armiqt më të mëdhenj të tyre, por gjithashtu në qoftë se duan që të konsumojnë bukën dhe që nuk kanë dot ushqim tjetër ose gjellën pa pasur një copë bukë, të paktën të zgjedhin format integrale. Pra, edhe kur konsumojnë pasta, edhe kur konsumojnë orizin, gjithmonë të marrin format integrale të tyre. Këto quhen karbohidratet të përbëra, sepse ndryshe nga format e bardha ose karbohidratet e thjeshta, këto nuk, nga që kanë prezencë madhe të fibrave dhe nuk lejojnë që të rritet niveli i sheqerit në gjak me njëherë. Do të thonë merr një kohë organizmi ynë derisa të e stabilizon dhe e tret, po. Ndërsa ato që janë të thjeshta ose siç është sheqeri rafinuar, momentin që ti konsumon me njëherë duket sikur të shpërthejnë sy, do të thonë të hapen syt. Edhe ne, persona të cilët nuk vuajmë nga diabeti, na ndodh një herë që na bie sheqeri dhe me një copë çokoladë të voçit, do të thonë, "Oh, themi erdha, po, e kam marrë energjinë." Po provo të marrësh një banane, jo një çokoladë. Të provojmë të flasim për personat që vuajnë nga tiroidet, ku jodi ose dëmton ose qetëson këta persona në varësi të mungesës apo të pranisë të tepruar të jodit në organizëm. Kjo varet, sepse duhet parë gjithmonë, duhet ditur shumë mirë diagnoza e mjekut, një kisë sepse më ndodhë për shumbull me pacientët e mi që thonë kam probleme me tiroide, dhe një masë e madhe kam probleme me munges të jodit, por unë gjithmonë them që më jep të shofë diagnozën e mjekut, sepse ndoshta ata nuk e din që në disa raste kanë gjendra e tyre tiroide prodhon jod më shumë se ç'duhet, pra kalon në hipertiroidizëm, nuk kanë hipotiroidizëm. Dhe çrregullimet e tiroideve janë shumë komplekse, janë shumë të ndërlikuara. Gjithsesi, nëse flasim për masën më të madhe, pra për njerëzit që kanë probleme me prodhimin e jodit, pra ku gjendra e tyre tiroide është nënaktive, atëherë jo vetëm që duhet konsumojnë produkte dieti, por në të njëjtën kohë duhet të shkojnë të puthen me detin, duhet të shkojnë të takohen me detin, mundësisht në pjesën e mëngjesit, aty mund të marrë një sasi shumë të madhe, pra edhe ajo aroma e detit, sepse ne nuk e marrim jodin vetëm në përmjet ushqimeve të ndryshme, por edhe në përmjet ardhjit dhe themi, neve kontakti me detin a jep sasirat të shtuarat të saj. Mund të flasë për dy loje algash, unë i kam përmëndur disa herë, ose më që janë dhe ato arat braziliane. Edhe arat braziliane, pa tjetër do dalet e arat braziliane, po do theksoj fillimisht algat e detit, të cilat mund t'i gjejmë, do mën kudo, në për dyqanet të ndryshme bio, por duhet të kemi shumë kujdes që algat e detit të jemi të sigurta, të kërkojmë certifikatën e sigurisë, sepse po bëjnë manipulime dhe me to, dhe të kërkojmë certifikatën e sigurisë që kanë ardhur vërtet bio, këto algat e detit, dhe të konsumohen në për smoothie, ose mund të konsumohen me mjaltë, për shambull, një luge qaj duku 5 gram në ditë. Mundësisht të shoqëruar me vitaminën C për ata që kanë probleme edhe me nivelin e ullët e hekurit në gjak. Ndërsa kur jemi të arat braziliane sigurisht nuk janë arat tona, ne kemi arat shumë të mira, por në fakt tani kur bëhet fjalë për ata që vuajnë nga gjendra tiroide, kryesisht shoqërohen edhe me çrregullime të selenit.
në organizmin e tyre, në gjendrat e tyre dhe patjetër që duhet të merren ushqime që kanë prezencë të seleniumit. Më ka ndodhur që kur kam dhënë disa herë rekomandime që përdorni arat e Brazilit, kanë pas domethënë individ të cilët kanë ngrënë kështu dy grushta me arë braziliane e kanë tepruar edhe normalisht ajo kalon toksicitet të selenozis quhet. Dhe nuk duhet në mënyrë absolute të kalohet dozimi, sepse neve e dim që çdo gjë që ka një, le të them, një përqendrim ose një densitet të theksuar të një minerali, të një elektroliti, të një vitamine të caktuar, nëse ne marrim më shumë se ç'duhet, sigurisht që mëlçia jon ose organizmi jon nuk e pranon, ç'duhet dhe reagon. Tani persona të cilët kanë prit dy kokra paradite. Po, dy kokra kryesisht në Brazilian. Maksimumi 2. Maksimumi, kjo është sasia që duhet përdoret. Personat cilët kanë jo të shumë, po, të shtuar në organizëm, ta duhet të shkojnë në përndetit apo të privohen nga plazhi? Sigurisht që nuk mund të privohen, sepse deti nuk ka vetëm pjesën e jodit që të jep edhe që ne mund të përfitojmë. Por atë që duhet të bëjnë është që duhet të heqin dorë nga ushqimet që kanë përmbajtje të jodit, siç është kripa e jodizuar, siç janë për shembull produktet e dietit, kryesisht ata që vuajnë nga hipertiroidizmi, le të themi ato regjimet ushqimore kanë një çik më të lehta krahasuar me të tjerë, sepse thjesht duhet të heqin dorë nga produktet që kanë bazë të jodit, të cilat nuk është që janë shumë të shumta ose nuk janë shumë të vetë. Çka janë të dietit kryesisht, domethënë produktet e dietit, algat e dietit edhe kripa e jodizuar. Pra ju duhet të përqendroheni më shumë, këta individ duhet të përqendrohen më shumë tek lloje të ndryshme të erëzave. Lëngun e selinozës domethënë patjetër, ajo është kryefjala dhe gjithashtu të kenë edhe energji pozitive. Ti e di që unë e lidh gjithmonë ushqimin dhe them që nëse këto nuk shkojnë dhe nuk kombinohen së bashku, ha spirulin sa të duash, domethënë prap ngjelesh njëri pa shëndetshëm po ishe negativ. Negativ. Bukur fort. Tani çfarë t'i bëjmë personave që janë në dietë, që kanë një regjim ushqimor të caktuar, cilën e kanë ndjekur deri tani dhe do të marrin pushimet verore. Do t'i prishet dieta, me çfarë mund ta rregullojnë dhe ekuilibrojnë dietën e tyre gjatë ditëve të pushimit. Gjithmonë flasim për ditët pushim e sezonit. Komplet pushim. Jo pushim si puna ime. Shiko, ata kanë bërë fillimisht një gabim shumë të madh që kanë mbajtur dietë. Nuk duhet të mbash dietë. Duhet që të krijosh një kulturë për veten tënde, për trupin tënd dhe për familjen tënde që të ushqehesh shëndetshëm gjatë gjithë jetës. Ti e di shumë mirë Niki që unë nuk bëj dieta. Domethënë, unë thjesht të orientoj njerëzit kundrejt një le të themi një standardi ushqimor që ai standard ty do të shoqëroj gjatë gjithë jetës. Dhe shumë shpesh njerëzit që më ndjekin dhe takohen me mua, unë ju them që ju me mua takoheni vetëm një herë në jetë. Pra unë ju jap një orientim se çfarë të bëni dhe mbajeni gjatë gjithë jetës, se nuk mund të rrim muajin e 2 do hash të, muajin e 3 do hash të, ndërkohë që ti je shumë bukur, mund të respektosh stinën e frutave dhe të perimeve, të bëhesh një, le të themi, një individ i zgjuar për të mirën e trupit tënd. Ata të cilët e kanë filluar një dietë dhe që kanë mbajtur dietat të ndryshme, pavarësisht se çfarë diete kanë mbajtur, kryesisht kur kanë ndaluar dietën kanë marrë kilogram më shumë se çka kanë hequr. Kështu që ajo që unë ndalimin e dietës. Kështu që ajo që unë rekomandoj është që në mëngjes patjetër të fillojnë konsumimin e lëngut të selinos, pjesa e parë e ditës 30 minuta. Nuk i ndahem sepse vërtet ka aq shumë vlera sa nuk dalin ndoshta as një ditë për të folur për lëngun e selinos dhe prandaj them që le të mbetet kryefjalë. Në vjeshtë është e pranishme në tre. Me sa kam informacion unë nuk di që këtu në Shqipëri mund të rritet, vjen nga jashtë. Po, vjen nga jashtë. Gjithsesi është shumë e rëndësishme të pastrohet mirë sepse është e ndjeshme njësoj sikurse spirulina që përthith metale të rënda. Kështu që edhe ajo duhet të jetë, pra të jemi të sigurt ai që ka ardhur e pastër. Duhet ta pastrojmë me uthull, me sodë, që të jetë. Po, e mira është që të futet në një ujë me, domethënë në një enë me ujë edhe me sodë buke ose me uthull molle brenda, të fërkohen mirë ato pjesët e kërcillit edhe po, edhe pjesa e gjetheve dhe pastaj merret edhe shtrydhet. Në pjesën e parë të ditës pastaj mund të konsumohen drithra të ndryshme me fruta, mund të konsumohet edhe veza ose sido që ta kenë regjimin ushqimor mëngjes, po jo bukë me çoko krem për shembull. Pastaj në pjesën e drekës, unë rekomandoj që në këtë rast ata të cilët duan të shohin, le të themi, më shumë më shpejt sukses, por në mënyrë të shëndetshme, pa humbur nutrientët gjithmonë, se kjo është e rëndësishme për ne.
ne, është që të konsumojnë ushqim 2 herë në ditë, pra lëngun e selinos, pastaj gjysore deri në 2 orë pas konsumit lëngu selinos të hajnë mëngjesin, dhe dreka të konsumohet rreth orës 3:30-4, do të ishte idealja, dhe në kohën e drekës, çdo lloj gjëje që ata mund të marrin përveç mishit, që nuk do doja që ta konsumonin, për shembull mund të jetë një gjell ose mund të jetë një sup që shoqërohet kështu me një supa të jetë kaq, sallata të jetë kaq. Domthonë kjo është shumë e rëndësishme. Nuk ju kufizoj në kalori, sepse në qoftë se ti do konsumosh ushqim cilësor, fasule të kuqe për shembull po them, do hash fasule të kuqe në drek ose do hash thjerrzat në drek. Ha edhe 3 pjata nëse do. Por trupi jo në momentin kur merr nutrientët që i duhen iki, nuk ka nevojë për kalori të shtuara, sepse e ka marr nutrientin që i duhet dhe është ngop për thot stopit. Se në momentin kur ha sufllaqe, nuk është që i merr gjithë elementët që duhet dhe ne na hahet edhe një sufllaqe tjetër. Kjo është arsyeja sepse trupi jo është shumë i zgjuar dhe na thot ti nuk më ke dhënë mua nutrientin që më duhet dhe unë do hap gojën për të marr elementet e tjera. Kështu që po. Dhe pra të konsumohet në orën 3:30-4 dhe pastaj në pjesën tjetër të mbas ditës, domethënë dhe të darkës, të jenë tek uji dhe tek frutat dhe kosi. Mund të shtojmë për shembull dhe lloj të shumë dietike, një plan për nutricional, po, një regjim ushqimor. Ata të cilët duan që të dobësohen, të shmangin brumin, të shmangin sheqerin, të shmangin mishin, pra le të themi për pak kohë, nëse ku dëgjon do martohen muajin tjetër. Dhe duan që të mbasin pesh pak më shpejt, por në mënyrë të shëndetshme, pa humbur nutrientët, le të bëjnë këto manovrime të vogla, le të themi. Edhe për të shkuar në plazh. Po plazhi edhe pak kohë, domethënë edhe të mbyllë. Ta zhvillojmë edhe një muaj i gjysmë sa ka ngelur. Po. Të falenderoj shumë, ndonjë plan për pushime? Por ndoshta do të jetë fundi i gushtit, megjithatë unë po bëj disa plane për të sjell punën time nga Kosova për ta sjell këtu me linjën time kozmetike, kështu që me atë po merrem, po i fus një riformatizim. Përveç kremit që ke futur edhe produkte të tjera. Kam edhe produkte të tjera që momentin e parë që do t'i kem gati, pra jam duke u marr. Edhe në pushimet e verës, në mënyrë që të dalin në shtator, besoj që do të jenë gati në shtator. Po mësimet e diolës vazhdojnë gjithmonë. Mësimet e diolës si në Facebook, ashtu edhe në Instagram, për shumë këshilla të ndryshme, të vlefshme nga Diola Dosti. Jo vetëm kaq, por aty kanë një asistencë, domethënë 24 orëshe, që për çfarëdo lloj problemi shëndetësor që kanë, mund të shkruajnë tek mësimet e diolës, ne ju japim këshilla, rekomandime të duhura dhe nëse duan pastaj plane nutricionale të personalizuara, jo dieta. Plane nutricionale që lidhen dhe me sëmundje të ndryshme, po patjetër. Ai është specialiteti im. Domethënë persona që duan thjesht të humbasin peshë, ndonjëherë më duken sikur më duket gjëja më e thjeshtë. Mua më bëjnë më duket më shumë interesant persona të cilët kanë një problem të caktuar, sepse aty e kam sfidën më të madhe. Qartë. Falenderoj shumë, të uroj pushime të mbara dhe shumë suksese me projektet e tua. Faleminderit, pushime të mbara edhe për juve dhe për gjithë stafin, se jeni me vërtet fantastik. Faleminderit, faleminderit shumë. Ishim me Diola Dostin, kalofshi bukur ditën e sotme.